Opozita duket se ka kaluar në vënd të par të diskutimeve politike, duke ja kaluar edhe qeverisë që në fakt duhet tjetë në optikën e opinionit, situata në cilën ndodhet Partia Demokratike duket mjaft e vështirë për të qartësuar për momentin, i vetmi njëri komod në këtë situatë duke tjetë kryeministri Rama për cilin njëri nuk ekziston e tjetri ka vdekur. Po si po ecet për para në këto kushte, si mund të funksionojmë gati pa opozit, sa ko do të na duhet të presim për të patur një opozit të bashkuar, të fort, funksionale. Për këtë do të diskutojmë sot në pikat mbi. Zoti Zheji, si mendoni, është Shqipëria pa opozit po, aktualisht? Unë mendoj që opozita është duke bërë një opozitarizëm brenda vetes, normalisht lëshon dhe një fjallë apo bën një kërcënim apo bën një denoncim të përgjishëm në lidhe me qeverisën apo në lidhe me ekseset maksimale. Pati një kulminacion në Komisionin Parlamentar për Inceneratorët, që temi të vërtetë, ne pam prerë të parë se zë thotë opozitarizëm në këtë interpelant që u bë aty. Nga nga tjetër kemi situatë shumë të keqen në radhët e majorantës, por kjo keqen në radhët e majorantës dhe që pasurot në qeverisjen problematike nuk e shqetson pushtetin. Pra, ka rënë homogeniteti, kemi ministra në burg, deputet në burg, kemi njerës me probleme, gjithë shfarësh. Pra, është një, e ka pasë qef Rama të përdor të temin në rrumpallë, është një qeverisje që vëndë e vëndë ka shumë rrumpallë, mos flasim për inkompetentet që janë ministra, por nuk i bie rradha të diskutohet për atë, sepse lufta dhe dinamiti që përdoret brenda opozitës është kaq i lartë, kaq tërheqës në thojza, sa që gjithë po presin që ndodhi me 30 prill, tani doli dhe tema se kush do zgjidhet president, dhe si thosh problemet që kemi me energjinë, me varfrinë, me qeverisjen me hope, me probleme, ka kaluar në plan 2 të vëmendjes, jo se janë në plan të 2 të interesit publik. Ja kuptoj, zoti Zheji, ju si mendoni? Kemi opozitë në aktualisht? Jo, sigurisht që kemi. Kemi, për te grindive që ka opozitë në brenda.